Zoti Teta është pjestari i koalicionit qeverisës. Ne nuk e mbrojmë atë si pjestar të opozitës, ose të themi që pozita pogodet opozitën. Zoti Teta është pjestar, është ish antar i qeverisë së këtij koalicioni, por ne mbrojmë edhe një gjë, guximin qytetar të Zotit Teta. Teta e bën deklaratën mbasi largohet nga funksioni që ka. Unë mendoj që deklarata e Tetës u bë kur ishte ministër i Brendshëm, kur deklaroi se përfaqësonte Partia Socialiste dhe Partia e Aleancës dhe vlerësoi guximin qytetar të tij në aktin e dorëheqjes.